Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ana dhe Arsim janë dy prej emrave më të përfolur të momentit. Ata të dy patën një lidhje të shkurtër bashk, por tashmë pas ndarjes duket sikur i kanë shpallur luftë njëri tjetrit në rrjetet sociale. Ana ka postuar disa foto me mesazhe që i drejtohen Arsimit, dhe ai nga ana tjetër nuk ja ka lënë mangut, duke akuzuar her pas here atë si një aktore që luan rolin. Së fundmi, ajo ka postuar në Instagram sërish disa foto krahas të cilës ka një mesazh tjetër për ish partnerin e saj. I dashur mashkull, një femër e fortë e përdor lotët e saj si buzëkuq, ka shkruar ajo. Nuk dim se çfarë ka ndodhur konkretisht mes tyre, por sipas prive, thuhet se ata të dy patën një zëng në distancë gjatë kohës që Arsimi ishte në Zvicër. Kjo ka qenë përgjigje e Anës kundrejt akuzave që Arsimi ngriti pak ditë më parë, duke akuzuar atë si një aktore dhe që lotët e saj ishin të kota.